kanë fituar ca mish shumë të mirë. Kështu më janë. A do i ke shok dhe ja? Po, më këndajmë se. Së mos më pas për më. Së mos më pas për më. Ullu, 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 të stishe avut, ullu. Hallo. Ullu, ullu. Se jam pak ma e vukët. E be, njëve për aku kemi nevoj. Sa mirë që kërinë mërë në e birë? Se s'ka ke... A ku të dënë e birë? Jo, ora dhe apo në zërë fusim ushqimit ka ok. A dojnë? Ja. Ja, me pas me jashtim më shishtë. A shështë që bë që banë akut kështë në që banë rokë. Do të me na... Se që thështë? Me na mërzit, mërzitin e dhe... Kush? Valeri e burë. Gjithmon ka një opcion tjetër. Ku ngështë të? Gjithmon. Gështë. E burë sa ta Valeri do vion? Ajde, burë. Koka, pjaku. Bona atë në fund fare, kur përboshim vendosin atë tabelës, do t'i vendosim e bot 2 militar. Bona një parë militar, dhe shkët tjetër s'pas ka vend, dhe shpër bëjmë e vitë. A, pas se bona është se t'ashtë. I udhë ato nisa me ishë. U shka qak marë? Boja të shë. Me hapë qa. Pa. Qak marë? Eshtë gritës shumë, duhet me rritë njërët në valja. Po prap, nuk është të i mërzitem, kështu që ti mërzitem... Opa! Ja, të imi që duhet i thonë kjetërejt, kjetërejt, është dhe mi e lanë me kaqë. O, putën mua, bërë. Se, se, valeri nuk lodhë. Nuk lodhë duke bërë gjë, ja. Ose kam një emision me në qmenë, se nuk shumë... Jo, a i ka qef që tjetë... Êshtë protagonist me problemi që... Êshtë protagonist, ka qef tjetë liderin. E ka, ka shumë njerëz si janë kështu. E kanë karakter, duket se janë kështu te me kun janë. Është një rregull. Ajo që s'është bë. Nuk të rrej. Jo, gjithë ato fashë me motoshar tash, po të ndajnë mes. Ajo, ajo. Elen Bëqef me menën e vet. Elen. Një gjysor. Elen mar, po e kur ti e bën. Po po ti e po. Pra, kjo është. Ja bota. Ti Elen. Ti s'e do të mos më bën. Do të thotë ti që lut me gjë tjetër. Jo. Edhe mund t'i bindesh tash imë, se s'është gjë e madhe, po që i thua, po ti e lider, ti e prodhon, e knaqet, ai dhe bo veta i nuk ka letë. Mirëm sot keq mrapa, ta përmend shpesh. Pa lehë nuk do të ta përmendi? Po i shodha na i nëzirit, se kush na i vjetët të gjonat sot. Ato po kam, është i vjetë dhe ujtë. Po të sa kam bërdi bërë? Po të e papa. Ja, po që se ka pas mision. Ja, nuk e nëzirë. Që ka pas mision? Që se ka pas mision. Që se nëzirë. No, me shpasë. Që ka një kur ato, ma. Ja, me si, ku që është. Që po Avokatot, me mujtë të shku. Kësë plot kishim avokatot. Ja ma zë bëjnë ama tje, burë musë presë. Sa të marojë e darë. Sa të marojë e darë. Sa që i këti gjë. Me mujtë me shku të gjë, sa me shku të vishë të me të mirë, që a kemi veshë sonte. Me në të regullive të janë në lujë. Jo, po të majnë vesh, jo kokë. Po të majnë vesh, tamam. Nuk është e i të vërë e kajtë. Që është ai se nuk e di se na gjer. Valeri ose shu po mund të jem edhe unë. Ja që bie, jam kur. Ti edhe me çan? Jo, jo, jam ti. Kam zonë be. Po ti edhe me çan? Po. Prap ti hedh në ujë. Se ka qenë te ajo drasa aty rrethore aty s'është. Çfar? Kush ai ai që si? Ah, a ke ja dhash ecës unë mora e dhash ecës. E shem, ma mori mendim. Ç'është kjo? Kristal. Babe. Ma të mirë. Unë gjej dhe fusë në përgjepa, kam sa dush tu. Kam sa dush. Ma e për Marianë mojtë ata. Ate. A ka pëtë kush për ne, Marianë? A ka pëtë kush për... Ma e për Marianë. Kush e këthe këtë? Marianë, e që o vajë e kanë këthi prapë. Se se i poste. A, e ditë dhe... Zegonisht e kam... Shka t'i gjelë barë. Da. Qi, pas kam tjetër! Sa robe pozicion, ishmena që... Kam tjetër! Apo kanë emra këto? Mama, dhe e këtë. A, kjo është këshu. Dhe e këtë ishte Florit, po. E kam privatizu. Që ka ardhë ajo kova ma të leckën, që është më komode. Kur të bëjmë dush, kur të bëjmë për shumbull vetë, një person vetëm të thaj, se nuk ka asë gjë. Ja, e bërë ideali, so në bravo. E, oke. E tha. Unë atë e ka bërë, kur ka qenë në eme, kur të vështirë, në më të pisë fare. Juj. Kur të dushit tebi, po. Mos me ula mua në jo. Me prit radhe, mos me ula dy paralel, së ta gjeti gjë se pritëm 10 minutë. Po, e mirë është. Si të doni, si është ta bëjmë një të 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 b
Me shku mrapa te lavatrice, se unë kisha vë një lavatrice të zez, e kisht hap derën, edhe keni fut gjyra të pista brënda, ndërko ka një qenë gjyra të lame. Ishtë një palë tuta që ato ishtë në të thame dhe ishtë në pis. Jo, jo, se kam bërru. Jo, s'po them që e ke bërti. Po, po. Tishtë dhe pas kujdes me pa... Po, pra, pa tjetër... Se e futa dhe një herë ta. Po, pra, ajo... Se gjunaf me ula të herë. Ajo, dera ke levatrica ishtë në sa gjera të zeza. Tuta, ishtë si shëvën, apo e ishtë të vendosur. Ajo ishtë në mbaruar. Po, mu ishtë shumë faka. Si me Roberti, ka një pjesë të mirë e bërë atë. Ose ka futu kushtëra tjera, unë kam lakë. Po e futa dhe i herë, se ishtë në... Kurse, nga tjetra, ne kemi vënë... Ja, dy gjona. Sa lejla. I pash lejla. Jo, gjunaf, sepse po në jetën me lakë shtirë, dhe me dhe podcast. Ka podcast. Do me bota me. Apo do hajme dhe bëjmë. Përsa bot gati drega? Jo, podcastin bëjnë i mbas shfaqes. Mbas mbas shfaqes. Mbas buke, pa buja. Mbas buke, jo mbas shfaqes. Mbas prime të ke? Mbas prime. Shfaqes të mu. E kë ke një shfaqes të mu? Shfaqes të mu, prime. E gelëci, na? Ne ku që ti përëm, mama, ku që ti zë në bëjnë edhe në i... Po së paroj, në moment që është tavolina këtu, juve, sa shkonë? Po shumë është ti përra se ti ikish. Mu në bona dje. Një të shofë është rikelë, se më parë se ti. A, po pra. Ku të shofi? Pa e shofë nesër, përse rritja kur dalën. Ku që thotë ku të shofi? Ma se s'na e hedhin një të... Që do dalë? Ka më shumë të njëllë mërë. Po që do dalën. Pare se mu zdanë shtikë nga fikë derë. Uli thash, bani nesër, ta pëse ta bërë shtone. Unë do dalë qënë. Nga fikë derë. Dalë që të thonë? 3 sigur që do dalë. Po pse? Po e dihëm që të më nxjerrin. E dihëm. Që jo, unë kam mendimin që... Se që ku kam dalë sa gjona. Po që me sfit dhe... Që sot nuk s'ma do mundi, asë është java parë, nuk del njerë. A, si del. O mama, njerës dhe të kanë votu, po ato lekët e... Po ato lekët, ku kanë shku? Apo... A, lekët... Vjedhe. Pasi që është fake, është bërë për presion për neve, nga ka vjetër shumë. Po se më bërë që shafë për në studio, të këta? Në është në tjetë për në studio që është tjeshtë. Në gjohë, si tjetë është kujtë, mas? Po, që të këna rrisë? Asë njerë, jo me të marrë me këshu. Mi jetë ju shpëtoj dhe unë. Ndo është ta. A do ke të levë të sigur të në nësë? Në të mund të dalë Deri ke makina. Që do ju pi? Edhe me fëtan gjashë të vëshurë. O, zot. Do, dikush është ajo atje? Ua, nuk do ka dalë? Valeri, bo këtë lojë ideje. Valeri, bo këtë lojë ideje. Cizë me këtë unë, që janë tullë ta. Elsa! Unë grotë? Shpirtikla ose do hashë? Ikla u? Plahet, të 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 të... Pa, a i këtë shumë gjërë ato me shpirt, a i këtë gjërë. Që ishte i mirë. Ka më gjërë, a i duhet në asilë, në kanë shkurtre.